Kryeministri i Kosovës në Dorheqja Hashim Thaçi tha drejtë Amerikës se raporti i të dërguarit të Këshillit të Evropës dik marti ishte një sulm racist i drejtuar kundër Kosovës, Shqipërisë dhe gjithë kombit shqiptar. Në intervistën dhënë korrespondentit tonë në Prishtinë Besim Abazi, Kryeministri Thaçi thotë se ky raport mund të ketë pasoja në procesin e njojeve për pavarësinë e Kosovës. Në këtë intervistë ai flet edhe për zgjedhjet në Kosovë dhe për pjekjet për krimin e qeverisë së re. Zotë Kryeministër, Kosova po përmbyll vitin, duke përballur një situatë të vështirë të krijuar pas raportit të dërguarit të Këshillit të Evropës dik marti. A është dëmtuar vendi me këtë raport? Para të shërët të kësoj se viti 2010 ka qenë viti një suksesit konsoliduar për shtetin e Kosovës, për forcimin e shtetit ton të ri, për fuqizimin e investimeve kapitale, në të njëjtën kohë për krijimin e vendeve të reja të punës, për rritjen e mirëqenies sociale të qytetarëve, për suksesin historik që kemi arritur me fitoren, me prezentimin e opinionit të gjykatës ndërkombëtare për bëjnë e Kosovës shtet të pavarë dhe sovran për përshmërimet e drejtën ndërkombëtare, për organizimin e zgjedhjeve të lira për herë të parë në Kosovën e pavarë në nivel nacional dhe arritjen e standardit ndërkombëtar. Natyrisht, në kuadër të këtyre sukseseve kemi pasur edhe sfida që për mua janë një mundësi për sukses të ri, por dhe sulmi racist dhe proserb i dik martit ka qenë goditje për imazhin e Kosovës, për shtetin e Kosovës, për shtetin e Shqipërisë, për gjithë kombin shqiptar. Nuk kam besim të plotë se edhe këtë goditje do ta tejkalojmë me sukses, megjithëse me pasoja, sidomos në procesin e njohjeve për pavarësinë e Kosovës, por si do që tjetë në çdo rrethon, ne do të veprojmë në mënyrë unike si politikë kosovare, si shteti Kosovës, si shoqëri kosovare, por si komb shqiptar, sepse është atakuar e gjithë kombi, është atakuar dy qeverit, është atakuar personalitetet të fuqishme të kombit, gjithashtu këndej dhe andej kufirit, prandaj është një sulm i orkestruar për të ndalur hovin e integrimit e Kosovës në strukturat euroatlantike, por mbi shpifjet dhe trillimin për cërin do të fitoj e vërteta, si shka fituar e vërteta edhe në tri investigimet e mehershme që e mbërë nga Tribunali Hagës, nga UNMIK-u dhe autoritetet e EULEX-it. Ne do të shfrytëzojmë gjitha mundësit legale dhe politike që të ballafaqohemi dhe të tejkalojmë këtë sfidë, mund të them, të shpifjes dhe trillimit proserb të dik martit. Përveç mjeteve ligjore që ju keni paralajmëruar kudo qoftë me që zoti Marti ka një farë imuniteti, cilat janë hapat tjerë tashmë që keni konkretizuar për të tejkaluar këtë situatë? Ne jemi duke bashkëpunuar ngushtë me gjithë miqtë dhe partnerët për të tejkaluar këtë situatë dhe mund të them se hapat e parë janë rezultativ në kuptimin e prezentimit në opinionin publik, por në komunikimet tona ndërshtetërore dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me vendet e Bashkimit Evropian. Kosova nuk ka asgjë për të fshehur, ne besojmë autoriteteve të pavarura të drejtësisë dhe në këtë drejtim ne do të vazhdojmë punojmë në agjendën tonë, duke mos u ndikuar nga sulmet trilluese dhe të rënda raciste të modelit Gebelsian nga Dik Marti dhe anti-shqiptare tjerë. A keni ndjerë personalisht pasoja të këti raporti? Në raport për bishtë? Po, të thëmë shumë sincerisht, ka qenë diçka që nuk ka mund njeriu të imaginoj se dikush diçka të tillë mund të improvizoj në një rrugë karet inkriminuese si që ka bërë zoti Dik Marti. Pra nda thëmë edhe si qytetarë dhe si prejnë, por edhe si kryeministër ndi tepër i fyër, në veçanti me sulmet që jënë bërë prej ma të pa imaginushmeve prej pas luftës e dytë botërorë do të një propagandë raciste me elemente fashizoide nga Dik Marti, por në të njëtën ko ne jemi ballafaquar me sulme të parreshtura gjatë tërë periudhës e procesit të lirisë dhe pavarësisë Kosovës, prandaj do të vazhdojmë agjendën tonë për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës brenda 15 muajshit të ardhshëm, që ne ti meritojmë dhe Bashkimi Evropian të mos vonohet thjesht autoritetet e Brukselit të mos vonohen për marrjen e vendimit gjatë këtij mandati për të integruar Kosovën në NATO dhe për të afruar integrimin në Bashkimin Evropian, por edhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, kështu që suksesi i Kosovës do të jetë i pandalshëm. I keni përmendur edhe faktorët e brendshëm që mund të ketë qenë pjesë që kanë ndikuar në raportin e Dik Martis, keni thënë. A mos përtresni pak më tepër
vëmendjen e skinë në brendshme, një problem i cili realisht pasojat i kanë në skinë në jashtme. Unë në fakt nuk kom përmendur as emra as faktor të mbrendshëm. Zoti Dick Marty ka një shtojës të ati raporti. Shtojës kjo që la me sigurisht të të bëhet publikit në të armen, jo të largët. E ritheksoj, raporti Dick Marty është një raport i përpunuar në Beograd, është një raport pro-serb, është raport racist, i plotësuar edhe në Moskë dhe i prezentuar nga Dick Marty. Por edhe shtojt se në Dick Marty nuk ju mundaj që kam, që mund të hjek, diçka e tillë do të bëhet publike. Nga ju apo nga Marty? Do të bëhet publike. Dhe do tjetë tronditës për gjithë botën për mënyrën inkriminuese të bërës e këti raporti nga Dick Marty. Mënyrën me inkriminuese të mundshme. Ajde të përgjigjesh pa drejtësisë kuptimi legal, por drejtësisë së Zotit. Zoti Komunistë, po kthehemi pak çështjeve të brendshme. Raporti i Zotit Marty doli në kohë kur Kosova po merrem me një çështje tjetër, me zgjedhjet e saj të para parlamentare që megjithatë u cilësuan pak të lënduar nga parregullësitë. Si do i kaloi Kosova këtë çështje tash, kam fjalën e çështjes së zgjedhjeve dhe debateve rreth tyre? Kosova shënoi në fakt edhe një sukses i jashtëzakonisht rëndësishëm organizimin e zgjedhjeve të para të lira në nivel nacional në Kosovën e pavarur. Zgjedhje këto që arritën standardin ndërkombëtar të vlerësuar edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendeve të Bashkimit Evropian, Baranesha e shton gjithashtu edhe nga zoti Fylle, por edhe nga organizata që vezhgoi dhe menaxhoi këto zgjedhje, organizata ndërkombëtare e NEMO. Tash ne duhet të vazhdojmë në procesin e arshëm të kalimit të asoj problematike të izoluar në tri komuna me datën, janë në zgjedhjet me datën 9 janar, prandaj kam besim të plotë se edhe këtë sfidë të izoluar do ta tejkalojmë dhe do të marrim një notë të shkëlqyeshme të vlerësimit nga gjithë komunitetin ndërkombëtar për vlerës për organizimin e zgjedhjeve të lira në nivel nacional për parën e Kosovës në lirë. Do të fillojmë menjëherë me administrimin e këtyre zgjedhjeve, por edhe me implementimin e rezultatit zgjedhor. Falenderoj shumë qytetarët e Kosovës që dhanë edhe një herë besim për Partinë Demokratike të Kosovës, për mua si kryeministër dhe treguan thjesht me vullnetin e vet një referendum për qeverinë trivjeçare të Kosovës. Dhe ju keni përlajmëruar se shumë shpejt pas datës 9 janar mund të kemi edhe qeverinë e re, por duke përjashtuar natyrisht disa forca politike. A keni numrat mjaftueshëm për ta? Unë nuk përjashtoj dhe as nuk do e vija të kuqe për askë. Unë kam dy lloj partneritetesh me spektrin politik si fitues i zgjedhjeve të 12 dhjetorit, e parë është partneriteti me partitë për koalicionin e arshëm, pra për formimin e institucioneve, dhe partneriteti me opozitën në procesin shtet ndërtues. Kështu që menjëherë pas datës 9 janar, në javën e parë të pas 9 janarit, unë do të konfirmoj edhe zyrtarisht formimin e qeverisë së re, institucioneve të reja, vendi do t'i jap president, parlament, por në të njëjtën kohë edhe qeveri shumë kredibile. Zotë Kryeministër, thatë që jeni për, nuk përjashtoni askënd, jeni për partneritet, por disa janë në partneritet opozitar dhe disa në partneritet qeveritar. Cilët janë në opozitë? Mendoj se vetë populli ka përcaktuar se kush do të jetë në opozit, por partnerët qeverisë nuk mund të jenë ata që kanë qëndrim anti-amerikan dhe anti-bashkimit evropian dhe anti-NATO, por nuk mund të jenë partnerë njerëzit e mentalitetit të se kaluar, s'pra do të punoj me njerëzit e vizionit për të ardhmen. Dhe përjashtoni çdo mundësi tjetër të azam të një qeveri teknikës që është përmendur nga rivali juaj i vjetër Lidhja Demokratike. Unë mendoj se krizën e vetë partijake askush nuk mund ta bartë në skenën politike kosovare, krizën e vetë partijake askush nuk mund ta bartë në krizë shtetërore apo shoqërore. Mendoj se ata që kërkojnë diçka të tillë duhet ta lexojnë kushtetutën dhe ligjet e Kosovës dhe ta respektojnë para se gjithar vullnetin e qytetarëve të vendit. Kosova nuk është në krizë. Kosova si kur ndonjëherë në skenën politike të saj është shumë e konsoliduar, shumë e fuqizuar dhe me perspektivë të sigurt. Tani është obligim im implementimi i rezultatit zgjedhor që jam në rrugë shumë të mbarë dhe i siguroj garantoj qytetarët se do ta realizoj diçka të tillë pra për ndërtimin e Kosovës evropiane, por fokusi im do të jetë për vitin 2011 dhe 2012 edhe ndërtimin e Prishtinës evropiane sepse nuk mund të mbetet Prishtina në një rrethant të kaosit dhe prapambetjes në Kosovën që po ecë përpara shpejt në perspektivën evropiane. Zotë Kryeministër, faleminderit shumë. Faleminderit, gjithashtu për ju.